jemi kthyer në studio pikërisht për të pasur një intervistë shumë interesante dhe shumë veçantë me një piktor shqiptar i cili tashmë prej shumë vitesh jeton në Itali, është pikërisht Agron Hoti. Unë kam në lidhje në këtë moment. Përshëndetje, mirë se erdhat. Mama. Agron, të falenderoj shumë për këtë lidhje. Uroj që të kemi një audio të mirë që ta dëgjojmë, sepse jam e sigurt që do të jetë një intervistë shumë interesante. Agron Hoti, jeni piktori më i famshëm i momentit, e sidomos këtu në Shqipëri, sepse keni arritur të shisni një pikturë Cristiano Ronaldos. Me sa di unë, ka qenë pikërisht një nga ndeshjet e Seris A të kampionatit italian mes Veronas dhe Juventusit, apo jo? Ja, tek është një fotografi. Në fakt, ky është Ronaldo këtu. Në të majtë nuk e di cili është ky person që qëndron, do ta shpjegoni Agron pas pak, por piktura që ata kanë në mes të tyre është pikërisht piktura juaj. Urime njerë, meritoni duar drokitje. Me siguri do t'jeni shumë i lumtur, më tregoni diçka rreth kësaj historie. Faleminderit, do të juroj janë gëzuar festën sot. Kënaqësia është e jona. Edhe është një urim i veçantë sepse vjen nga qyteti i Veronës, domethënë që është nga ky qytet ka dalë edhe Julietës. Julieta e famshme, po, është një çast kështu emocional, kuptohet. Një takim me një personalitet të sportit, ka që të fuqishëm, nuk ishte e letë të kaloj, kështu më thënë, pa lënë shenja të forta. Unë pata pregatitur të pikturë me formën time, me emocionet e mija, duke shprehur të gjithë pjesët më pikante të historisë Cristiano Ronaldos, që janë gjithë të futura gjithë 5 champions që ka fituar ai. Dhe bëra këtë tablo, i bëm një surprizë të jashtëzakonshme kur erdhi në Verona, nëpërmjet personit që ju shikoni në fotografi. Dhe ai, domethënë, ngeli shumë i lumtur. Domethënë edhe urdhëroi bile që direkt tash kjo pikturë do ta marrim me autobus direkt. Nuk do të njësë mabë, do të marim në autobusin e lindit që do ikim të, më dhe autobusin e ekipi që do ikte për Torino. Shumë interesante, po. Ishim në momentin e lockdownit, nuk mund të bëj fotografi, sepse ishte e pa mundur afrimi me të, sepse nuk lejoj në mënyrë kategorike. Shumë që vetë nuk patë mundësin të atakoje, drejtë për drejtë, apo jo? E kisha për balë dhe nuk kisha asë dojë mundësia t'i afronë, sepse ishte kategorikisht e në luar të atakoje. E qarë, ne kur pam fillimisht foton e pikturës tuaj me Ronaldo në të djathë, kur je për balë dhe në të majtë ishte zotria tjetër, fillimisht me nduam që ishte t'juve. Edhe unë prisja të atakoje atë zotrin me syze po pa flokë, kur më thanë që Agroni ka flokët e gjata. Nuk është aji Agroni, se mendonim që ishte tja i personi. Nuk jam kaq i bukur. Po, pra, pavarësisht se patët ndoshta fatin të atakoni drejt për drejt atë, a ti ka pëlqyer piktura juaj, apo jo? Cilat kanë qënë përshtypjet e ditë para, çfarë ju thanë? Jo, ai vetëm si që me tregoj dhe shikoj, dhe me thënë, wow, dhe me thënë, këte wow, njeli sepse nuk e imaginon të i gjotin, se i kanë bërë dhe të tjerë, jo portret, jo këshu me topin, po kjo ishte një përmledhje gjithë historisë së ti, dhe aty ngeli shumë emocionuar. Mund të asilim ndërko edhe njerë pikturën për të parë me vëmondje, sa ko ju ka marë kjo pikturë? Po, piktura... Ta kishim pak më të fokusuar, kemi mund si të afrojmë pak, po? Edhe 2 muaj punë ka qërë. Rreth edhe njerë? 2 muaj. 2 muaj, 2 muaj ko, ha? Një mpenjim gogja i madhë. Tani, ju a ja dhuruat apo ja shitët Ronaldos këtë pikturë? Tashi, më tepër, më mirë, të mbajmë edhe nëjë sekretë. Nuk e di cili do ishte sekreti më i vështirë për të rrëfyër, që e keni dhuruar apo e keni shitur. Në të dy raset nuk ka rëndësi, sepse rëndësishme është që aji e ka marë, i ka pëlqyër, edhe... Ndoshta mund të varë dhe një nga muret e shtëpisë të ti. Kjo ka rëndësi. Se po thjeshtë këtë rëthimin, po t'jap një element vogël që keni bërë dhe një beneficiencë shumë importante, të më thëmë. A, shumë bukur atër. Shtu që bashkë me Ronaldo keni dhuruar. Elementin e beneficiencës, unë e kam
e praticoj shpesh, edhe në edhe në, kur kemi bër eventin në Arena të Veronës, edhe aty kam dhuruar një shifër importante, shumë të rëndësishme për njerëzit që kishin ngelur pa punë nga lockdown, nga Bravo. Jam kurioze, po. Apo sigur po edhe po e them sepse sa shu po ishin rreth 20.000 euro. Jo rreth, po 20.000 euro që ja dhurova Komunës Veronës për të ndihmuar, ma edhe thosha mos ish ti u shkoj edhe bash avdetarëve të mi ti u shkoj një ndihmë vogël sepse kanë kaluar dhe po kalojnë. Bravo, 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 bravo. Na bën krenar të gjithë, ëh, ky gesti yt edhe këto zgjedhje tuaja. Pra do të thonë një pikturë juaja në treg për kuriozitet, se ndoshta kush është interesuar edhe mund të kërkoj, patjetër e gjen çmimin, po sa shkon zakonisht? Do të thonë sa nuk e di jam Leo tash, po unë në Shqipëri po krijoj, po jam në momente që po bëj një galeri time, po thyesi një galeri time. Në gjirë të Lalzit, hotel Movie Pick, aty një kusht tjetë interesuar për t'i parë dhe për t'i prekur në afer, punë të mija mund të shkë, mund t'a vizitohet. Dhe aty pastaj, vitëm t'akoj mu dhe nuk është problem, por nuk është, jam shumë i thjesht, jam shumë i lirë. E qartë. Po jo, mirë është që të vlerësohen, sepse është një mund të besoj shumë i madhe, apo jo, për të realizuar një pikturë të mirë, të bukur, ka shumë investim aty, fizik, shpirtëror, kohor, gjithçka. Kështu që patjetër që duhen vlerësuar. Thjesht doja të bëja një llogari se sa keni bërë bamirësi bashkë me Ronaldo ndoshta. Për këtë u përpoqja të kuptoja. Goxha. Sepse ishte vlera e pikturës që shkoi për bamirësi, është kështu? Goxha e madhe, po. Është i kalon 20.000 euro sa ç'kishit bërë ju më herët? Për shembull në Rom, kur kemi bërë në Rom me Francesco Totti dhe me Luis Figon, aty ka kap një shifër maraman se të gjithë ndihmat i quan për spitalin e fëmijëve me tumor në Rom. Aty kemi bërë edhe shtëpia ankadeve më e madhja në botë, që është Christie's, në Londër, ishte prezentat në event dhe bëri një ankam direkt. Dhe umblodhën shumë lek dhe gjithë lekët shkuan. Dhe më thënë, kjo është një pike dopti e ime që gjithë monë e praktikoj, dhe më thënë, në gjitha vojt e situacionëve të mija. Në pikturë, në këtë dita e gjitha. Letë mos e quen pik të dobët, jam e sigur që duhet jeni shumë i lumtur. Faleminderit. Patjetër. Duhet jeni shumë i lumtur, kështu që lumturia vërtet të s'ka çmim. Është një mënyrë ndoshta për t'u ndjerë mirë, patjetër edhe kur dhuron. Nganjëherë madje thonë që më i lumtur është ai që dhuron sesa ai që merr, apo jo? Absolutisht, absolutisht. Kemi një video tuaj teksa jeni duke punuar, është një tjetër pikturë juaj, ja? E keni titulluar Extra? Po, kjo është në Rom. Po. Me yjet e futbollit botror. Jo, kjo është në Arena të Veronës. Kjo është në Arena të Verona këtu, po. Kjo është Eklisi. Po, jeni këtu duke një videoklip, le themi, që ju shfaq gjatë momenteve të punës suaj, momente frymëzimi, e sa e bukur. Kjo po të them që është momenti më emocional i jetës time, që kam arritur të jem në Arena të Veronës, më duke vete një gladiator. Sigur, aty unë do po bëja luftë me Luanin dhe mirë po arma ime ishin bojrat, ishin gjyrat. Ishte një gjë e jashtëzakonshme, e shumë emocionuese. I shoqëruar me një muzikant DJ internacional shumë i rëndësishëm, Beni Benassi. Dhe ai më ka shoqëruar gjithkohon me muzikë dhe Dardas, prap një producent muzikor shumë i fuqishëm nga Milano. Ata më shoqëruan me muzikë dhe unë bëja atë shpëndurin time me bërët. Shumë e bukur, shumë e bukur. Kjo që shikon tani, kjo është e Romës, kjo është Extra. Edhe njërë të luta? Këtë që po shikon tani, kjo është Extra. Kjo është Extra. Kjo është Extra, e Romës, po. Edhe këtu është një emocioni fa përshkrujë. Pra kjo është mënyra se si ju realizoni piktura të uetë, të cilat janë të natyrës abstrakte, apo jo? Kam fut dhe elementin e spektaklit. Unë du të bëjë dhe pak spektakl, dhe përthan, në formën se si pikturoj. Ja, kjo është piktura në Romë, 800 m2, kjo është që shikoni të di.
Më pëlqen të bëj edhe pak spektakël. Ja, kjo që po shohim tani 800 metër katror. 800 metër katror, po. Sa një fush futbolli? Sa një fush mini futbolli. Mini futbolli. Fushën e futbollit, me që e përmendët, është plan tani, plani brenda vitit besoj. Po. Do të bëj pikturën më të madhe në botë që do të jetë 8000 metër katror. Ej, fantastik. Kështu që me këtë rast fitoni edhe një Guinness. Nuk i ndjek këto lloj trofesh, po rëzika që unë do bëj atë që dëshiroj unë një ndodhe. Atë që ju kërkon, që ju kërkon shpirti, pa diskutim. Pam aty Francesco Totin, gjithashtu edhe e përmende që dhe me Francesco Totin i ke bërë aty një pikturë, keni bërë gjithashtu një bamirësim me të. Pa, me Francesco Totin, Luis Figo, Luca Toni, Rivaldo, Seydorf, këta janë emër që Casano, këto emër që mbajmën, po ishin, kuptohet, ishin 22 lojtarë aty. Të gjithë kanë zbritur në fush dhe kanë firmosur pikturën në për ku të donin vetë, do të thënë. Gjë shumë e bukur. Shumë spektakolare. Po, Agron, unë të falenderoj shumë për gjithçka na rrëfeve sot. Ishte shumë interesante, pa tjetër, lajmi që piktura jote tashmë është në prodhësi të Ronaldos, a i e ka marrë, i ka pëlqyer edhe e ka marrë me vete, keni bërë ndërkohë një bamirësisë të bashku me të, kështu që besoj duhet jetë një eksperiencë veçantë për ty edhe në rrugtimin tënd artistik. Ndërkohë turoj edhe këtu për ekspozitën që paske çelur, për galerinë ndërkohë, edhe ndërkohë, urimi më i madh patjetër është ky që të kesh sa më shumë krimtari edhe sa më shumë punë të bukura. Të falenderoj që ishe me ne. Faleminderit juve. Faleminderit. Ndoshta një herë tjetër nëse të kemi në studio, do t'rregojmë dhe historinë e Agronit pak më gjatë, sepse në fakt nuk e përmendëm, po thjesht për ta kujtuar, ai ka emigruar para 21 vitesh në Itali me një motoskaf klandestin dhe ndërkohë ka ndërtuar, tashmë ja ka dalë, pra të ndërtoi jetën e tij të suksesshme si një artist i kërkuar dhe shumë i pëlqyer në Itali. Turoj suksese pafund të tjera Agron, të presim në studio herën tjetër. Falenderoj shumë. Falenderoj. Ndajemi këtu me Agronin, me Agron Hotin, piktorin.